Një pemë lundruese e magjepsës e Krishtlindjesh u inaugurua në Rio de Janeiro të Brazilit me një spektakël fishek zjarresh dhe një koncert që ndezi lagunën e Rodrigo de Freitas. Bëhet fjalë për një pemë Krishtlindjesh gigante që ka hyrë në librin e rekordeve Guinness si pema më e madhe lundruese e botës, 85 metra e lartë që peshon 542 ton dhe ndriçohet nga 3.300.000 drita me një strukturë metalike. Për banorët e Rios, vendosja e pemës së Krishtlindjeve është kthyrë në një traditë përvitshme. Banorët treguan se marrin pjesë çdo vit në ceremoninë e inaugurimit. Këtë vit ceremonia përkoi me lançimin e logos së lojrave paraolimpike të vitit 2016 dhe me një show muzikor që përfshiu shumë artist brazilian. Sipas Bashkisë së Rio de Janeiros, kjo ngjarje konsiderohet e treta për nga madhësia në vend, pas karnavaleve dhe vitit të ri.